Beqir Meha lindi më dy shkurt 1936 në fshatin Prekaz të Drenicës. Ishte pasardhës i një familje me traditën dritura detare e patriotike e cila dha 4 breza luftëtarësh të shëndëruar në përmendore. Gjyshi i tij, Emin Meha, ishte ndërbashk luftëtarët MNZ në qetën e Trimit dhe heroit Azembejt Galica në luftë kundër pushtimit serb. Baba i tij, Nebi Meha, ishte luftëtar i Shaban Polluzhës në brigadën e Drenicës në vitin 1944-45, kurse vëllau i tij, Tahir Mehaj, ra heroikisht pas 17 orë luftimesh në kullën e tij më 13 maj 1981 në kohën e demonstratave të mëdha studentore e qytetare kundër shtypjes e dhunës serbo-jugoslave në kërkim të realizimit të drejtave për liri e pavarësi. Pas rënjes së Tahirit, Beqirit ju vështërsua dhe më tepër barra jetesës, duke u përkujdesur pos për familjen dhe 6 fëmijët e tij, edhe për 5 vajzat e të vëllau Tahir Mehës, e në anën tjetër ju shtua dhe zulumi nga ish regjimi e sigurimi i shtetit serb. Më si u vrovaj e morën e 6 muaj bërë javan dhe nun shumë trejne këtu e krejt. Edhe pljosat të inajmetën të një 6.000 vetë, 5 qikat e Tahirit krejt mi mojt. Edhe më ze mojt e atë borgu këtë ju edhe më të një uvesh, ma sa dhe i më shku gjithë. Ku ka bo bo ma i pori u kom aty. Ka liftun li ka shanë, qerez, ka vrau. Edhe gjithë ai s'ka ditë mi i kur luftës. Mos më rau mi rau në përiqën, që brellë. Pas disa vitesh në burgun famkeq për shqiptarët në Goliotok, Beqirit ju lejua të vizitoj gruan e sëmur, por ai vendos të mos kthehet më atje për t'ju bashkuar radhëve të UÇK-s dhe komandantit legendar Adem Jashari. Familja Jashari e Meha, si dhe luftëtarët Adem Jashari e Beqir Meha, tradicionalisht i bashkoj ideali i luftës për liri deri në rënjën e tyre. Do të filloja ka mendimet të mëdha të mendimtarëve të mëdhejt, që kanë thonë se tri gjëra janë shumë të rëndësishme për një personalitet. E para është geni, e dyta është familja, dhe treta është rrethi shoqënor. Nisur nga ky mendim, konsideroj që Beqir Meha tashmë dëshmori i lirisë i plotëson të tri këto kritere. Ai më u angazhua edhe në lëvizjen për çlirimin e Kosovës, në të madhën ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Beqir Meha tashmë dëshmor i lirisë konsideroj që i takon asaj plejadës të gjitha ty në dëshmorëve, ose i bashkan gjitët, të gjitha ty në luftetarëve të mëdhej që të katë pas të kate, shekuj pas shekuj, duke u lidhur për idealit të madhë, idealit të lirisë, e po në të arsyeshme që jetën e tyre të japin pa hezitim, pa menduar dyherë, vetëm e vetëm që ata që në besin, të jetojnë të lirë në venin e tyre të lirë. Këta u bën kandil të lirisë. Dhe sigurisht që gjithaja plejadë madhe e këtyne luftëtarëve të mëdhej, e këtyne njerëzve që dhanë jetën për liri, janë themel dhe basament i lirisë të cilën ne sot po egzojmë, ose në shtetin me të cilën ne sot po jetojmë. Lidhshmëria e Beqir Mehës dhe familjes Jashari, pa dyshim që nuk është vetëm në vitet e funit. Kjo ka një gjenezë edhe më të hershme. Sepse ishte një lidhshmëri e para luftës së Tahir Mehës. Pastaj një rrugtim i ri është lufta dhe rëmja Tahirin e Beqir Mehës, ku familjarët tonë qenë pjesë e ati vërrimi të dhemë shumë por edhe shumë krenarë. Ata mund të themi le që u bashkuan për së gjallë, por ata u bashkuan edhe në flijimin e tyre. Ata bënë bashkareshtë
themeltar të lirisë e Kosovës. Prandaj nuk ishin së bashku për së gjallë, ishin së bashku edhe në prjetësi, edhe në botën amshushme. Becerë Meha ka qenë burgë, ka pas gruën smut, e qurë një telegram, për të farë bashkësi si më smenajnë burgë, e lëshurë në vizitë. Kur e lëshurë në vizitë, erdo me Homzade, me Fadele Zene, taj me pa dhe me nej, edhe i bënë më regja, më nalë më së më këthy ma, edhe a i më pe atyt, nuk u këthy në bërë, ku bashkan gjithë me neve dhe kur dhe i ndekje su da me neve. Beqir Meha tashme ishte bërë pjese pandare grupit armatosur në komandën e Adem Jasharit, i cili vazhdimisht zgjerohej me njerëz liridashës duke marë pjesë në një varg aksionesh të armatosura kundër dhunës policore të regjimit. Kemi pasbot do aksione me ta, në për Mitrovice, në për Qesovar, në patrollat policisë. Po gjithë o ko qaqë komunikativ, si gjithë në Afrika rej veti, qështu duhet me po, qështu, edhe gjithë e këna posë, jo si luftarë, po si shokë, si bashkë adhëtarë të mirë. Bili me tërna shumë, ma shumë këna flenjë të Adem Jashari se në shpia tërë. Beqir ishte pjesë e luftës në Klysyr afër Laushës në nullheqjen e komandantit të UÇK-s Adem Jashari më 26 nëntor 1997 kundër forcave të njësive speciale policore serbe. Me 25 në akşam jena të buen Beqa erdhë me Ademin edhe me Honzën kull të Lazgutërs. Edhe u të buen donë që kajnë akon që të, me numër e Fadele, Zenet, fije që ka ishëm, tha Nestra me nëzok Lysyren, me shkue njim Abedin Regjës, se masa nena erdhe dhe Regjët Pselimi me Abedin Regjën, drejtë të na me bollaf me Ademin që ka kemi bo. Ademi urnoj, me nëzok Lysyren, Beqiri tha, na që ka me bo shë komandant, tha ju tha me nëzon, tha Betonin, tha se vinë forca pe i Prishtine. Na e na ordhë, jena pozicionu që to, unë e Beqir Meha, Sami Kodra, numra e Fadili e në kome me të rëlezë, në tonë në farmoli është, si na me nëllë këto këllonën, me bloku mësë me mujtë me shkue në Klysyrë. Po për fatë keqë, ata vinë pe i Mitrovice, edhe shkojnë drejtë atjerë, neve nuk ka duftë që të menaj, ku ka na, na ka ordnu komandante. Deri u kryu lufta që tu këna ne. Më 28 shkurt, 1998, Beqiri me disa bashk luftëtar me urdhër të komandantit Adem Jashari, shkojnë në fshatin Qirez e Likoshan për të vëzhguar këtë pjesë të fshatrave rrëz Qyqavicës, ku lëvizjet e forcave të policisë sërbe nga stacioni Drenasit lëviznin dhe keqtrajtoni njerëzit. Në ka urnur komandantit Adem Jashari, muë Beqir Mehen, mos Jasharin me dalë dhe në Qerez këto se vanëshin forcët policore. Edhe këna nej dektërna 12 natës këna mujtë me hasën të. Neset në Saba, Kanarë, me autoblinda, me Nivë, bili bashkë që to, që jëna qëllu une Beqir Meha, kësë zeqa e sferati që të u orë, kur orë një iva që të, na dhe e a gjasumë ato dhe ja u morë me dhe armët, e mund sa i ka pasroa nena u këndalë të gjasht lisat. E që atër nga u kërë pas plegu dhe kësë sabet la drëfëci. Masa sojna, jë në orë helikopterët, edhe na kena i këtu e në dalin kaqërë, për thëshin që t'jë ndofar moli, e kena naj që aty me helikopter Sipri veç ymri se me më kohë me pështu aty është të pamujtme. Sa so ka zgat lufta juve këtu? Ka zgat lufta 50-ve dhe këtëran 6 në këshëm. Qëtu është drypë helikopteri i ka morë polici në vronë edhe i ka që për Prishtinë. Pasi që në ka nëronë pritë shukët, dë grupit të unë që kemi qenë bashkë, kanë fillu e jenë zatit këtu me policë sërbë,
të gjasht lisat luftimet, ne në njërë automatike jemi qu, i kemi koparmët dhe kemi ngo. Atëherë ka qenë ku të kërset një pushk, e një ushtri slirimtare, një slirimtare, atëherë me vrapu të gjithë shuk, me vrapu në atë teren, në atë ven, me shku me ndihmu. Për të shpetu populaten edhe për të luftu forcat serbe. Ne kemi orë drejt, prej Qirizi, këtu tre fushës, e drejt qiti Sokoku, kemi orë une, Beqir Miha, Gjem Kudra, Regje Pregjipi, Beqir Regjipi, Isferoti dhe Skëndergjili. Kur kemi orë këtu në këtë Sokak, jemi ndëgju të shtenat nga gjitha unet, nuk e di shumë kak po vinë. Është pozicionue Gjema, Beqir Miha edhe Regje Pregjipi në natë pozitë të dyrt aty, të këtë dyrt këninaj. Vlau Beqir Regjipi atje poshtë, kurse une kom jetë të thera të guri aty, e Skenda dhe Beqir edhe Isferoti në atë pozicionin a ne ka kujësia. Pa frit mas në ka orë njëva. Na nuk e di shumë as kuj kishum shukët, e në vronat lagun tjerë të grupit, atëhere është mundu njëva me nashkel. Atëherë kemi hopë zjarë, kur kum hopë zjarë nonën e shoferit, fill Gjem Kudra ka hopë zjarë në bropa, Beqir Miha mund të përshkruj ashtu veç në film amerikan kum po. Kur ka dolë Beqir Miha, esnit e tina, trept dhe gjujtjen, një ashtu edhe Isa më ropa, edhe ka gjujt Beqir Miha. Edhe ajë një, kum brit, kum bet pa fishekt, vetëmin karikatër që kum po se kum shkrypt krejt, atëherë ma ka gjujt Gjem Kudra. Beqir Miha kanë vrapu edhe i kanë hopë dyrt e njëves, kur janë hopë dyrt e njëves, katër kanë qenë vronat. Njësi speciale serbe, më kujtuhet shumë mirë kur ja u kanë morë revolet edhe i kanë morë 4 automatik dhe 4 revolet. Pastaj na kemi vazhduhe tërhjekje taktike, do të thëtë se kanë orë autoblin të inë ka helikopter. Ka 2 duke u tërhjek, ka 1, do të thëtë duke qëndru bo qëndresën ashtu. Në atë momente, Beqir Miha në ka dho forcë, në ka dho kurajo, gjithëherë ka thonë kini kujde sa pëshini qa u bo këtu. Në vrore gjepi për ogjen edhe që sa shumë jenë vroshki e këtu nuk bënë më dërzu të gjallë. E kemi posë për qëllim pengimin e forcave serbe paramilitare minder prej në komunën e Drenosit ashtë. Në Skënderaj po thuja gjitha fshotat ishë paralizu, nuk ishin mundësi me dollë. Po mus me ilonë në orë në përshotra Likoshan, Gradit, Glanaseli, kësoj teritorin e Drenosit. Mirë po, për Beqir Miha është një karakteristike veçantë, sepse ka qenë në atë mosh, në ka dhonë forcë, në ka dhonë moral, sepse në momentet më të vështira, gjithmonë ka qenë gjithmonë aty Beqir Miha, ku ka bo organizimin, ka bo zgjënimin, ka pos besën, ka pos trimërin, ka pos vizion, edhe pse ka qenë në mosh i shtymë. Për herë të fundit, më 4 mars 1998, Beqir Miha me komandantin e brigadës 114 Nureddin Lushtaku u ndan në fshatin Prekaz, pasi u kthyen nga një vizitë bërë të plagosurve të betejës së Qirezit e Likoshanit në një shtëpi spital në fshatin Tic. Kujtohet 4 marsi, kur komandanti Beqa, Ramën Rama dhe Remi janë ardhë të shpia më kanë marrë në kërë. Kemi shku në Tic, ku janë kanë të plagoslet atje. Kemi shku me i vizitu edhe ka pas komandanti disa detyra me i shpërnda në për ushtarë. Komandanti Beqa dhe une jemi këthy prej shpije. Une i kumë pru deri këty në kërë. Këty i kumë shdryp komandantin Beqa dhe Dajavus. Jënë zhdryp, nuk jem shku dhe i të shpia për shkak të siguris, televizje që është ka në ora dikon 1-2 natës. Edhe fabrika municion. Edhe fabrika normal që është ka në me plët policie u shtri këta dhjën për shkak të siguris që mësë me bolje vizje në atë kome me kërë. Jënë zhdryp këtë edhe kanë vazhdu për i shpije. Kjo ka qenë hera funit e Beqirit edhe jo t'ja qenit që e një taku me komandantin. Pa 4 mars, është ka njëra e fundit që mas me komandantin që jenë panë. Ramja e Beqës është ka një humbje për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Rifillimi i luftës në Drenicë më 20 mars 1999, Beqirin e gjenë të gatshëm për të vazhduar luftën kundër okupatorit sërbë, aty ku e kërkonte nevoja.
Natën e 25 marsit të vitit 1999, Beqiri mori përsipër të i printe një grupi luftëtarësh të brigadës së Ashlanit, por rreth mesnatë bien në pritjen e forcave serbe në fshatin Qubrel të Skënderajt, 3 muaj para se të agonte liria e shumë pritur, për të cilën kishte bërë shumë sakrificë. Na kemi qenë rakenic, edhe u dam pej brigadës, na qkepi lufta, edhe u hasun në një grup ushtar të Ashlanit, si dëshin me shku për këtër. Nuk dishin ka me shku. Beqiri mërë për si për, tha, unë tha jam dhonëri Qubrelit, tha, edi rrugën, ju qesë, orë nga ka prej, e na orë qësoj rrugë këto, kërë e na orë këto, forësat sërbë ishin konkret këto, nas kemi ditë kur gjanë. E na orë, nga ka prej ka 70 metra për para, si në veshgim, veç kërë e na hasën ta, nga kanë bërtit sërbësht, në daleu, atëherë e na ra për të, ke ka kërsit aty pej autoblin dhe pej, ishin ka dhe rata, gardhi u kallke asajde, Beqiri u vra në ven aty, na i në ra zhogaz, a i zhogaz edhe më rëkin kom pak, e janë të rjek kësajde në përmolle, mindjës janë e dole. Notën e 25 morsit, na i në kon ka vina pe Likurcit, në përmjes Rakenicës, kërë në orë të shkullë e dërmëshve aty, jena taku me grupin e Beqir Mihës, i shkon me një grupë të shukët vetë, na i nakon e prurë dhe ushtorë të Shlonit. Ushtorë, kena posë aty, ka posë edhe popullot, ka posë edhe për këty në ushtorë dhe popullot, gjatë rrugës jena orë, beqa na ka pri aty, i pori o konë, më ndejëm konën edhe ushtorë e prurë tjerë jenë konë mas neve. Kërë në orë në të pozitat, Beqa i shkon një rrugë këtu pusht, për i thëmë Beqa hina qësoj dhe pusht, për më thët u kalke këtu gordi, edhe shpijat u kalqin këtu, për më thët, tha Mustanin, tha se dhonë rektu, i tha i jëmë, i tha e di mirë terenit. Unë ka ikja 3-4 metra të, kanë kërsit automotat, shkina kanë thonë sërbesht ndallu, jena shtru për tukë, kena qenu, sa kena mujt me qenu me ata municion që a kena posë dhe mas një lufte. Beqiri u vra dhe na sot jemi të gjodhë dhe kena pështu pol angazhimi tina. Na jena të rjek, nuk u mujt me të rjek u fëmën, se u kun shumë nga të si aty ka posë, kish posë ushtor shumë edhe paramilitar këtu, jena të rjek në apet për Rakenicë, Nesrit, jënë ordhë e kanë vërës në të vërrezat këtë si kina. Trupi i pajeti Beqirit u gjetë pas dy ditësh nga një banor i fshatit Qubrel dhe u varrës në vendin e rënjës. Për lojmin e vrasjes e Beqir Mihës, ne kemi mon nga Ibrahim Kuçani, një bashkëluftetari juni, cili ka ardhe të tretin malë në atë pjesën në kodrë aty ku kemi qenë atë vendosën, ku zbashku me neve me një 3-4 ushtarë, kanë qenë edhe 207 antarë të familjeve të ndryshme, do me thonë populata, të strehum nga forësat serbe. Na ka lajmrua se ishë një kufum të vorët e juve i vranë. Na me njëherë, une, Hadje Uka edhe Suleiman Malaj, pasi janë tërhjek forësat serbe prej kësaj pjesë këtu, kanë dalë në kodrë aty, kemi ardhë, me gjithë kufumen, edhe ja kemi filluar ofër vërrezave tona me vëzhgue se ku mundet me kone ja kufum. Kur kemi arë qitë pjesën qitu, ofër qitë lisi qitu, e kemi pasë e ishkon Beqiri i vranë, edhe ishkon i rëzun qitë pjesën qitu. Po ashtë karakteristiket përmendet se dora e djathë e Beqirit kështë e qenë ngrine edhe gishti kështë e qenë qitë formën qështu. E ku marë e ku më rëtullohë, e ku më këshyrë, pjesa e përparë me gjokë si tina ka qenë krejtë bloshtë e banë për i plumbave sërbe. E ku marë personalishtone, e ku marë e ku më zhvendosë për kësaj pjesë këto, me të vetëmin qëllim që mos po këthejnë forësat sërbe se ishin distancë 500 metrë nga që kjo formë, në qatë kodrën që aty. E ku marë e ku më quen ja 70 metrë a 10, aqë sa ku mujtë, në afërsi ju shumë të afërnë pak manena, e ku më
e kumbullu me dëshk, jam shku atje në malë ku kemi qenë vendosën, i kemi informu edhe antarët e familjes, mi gjallartë e mi, se mi gjallartë e mi e kanë pas dhëndër Beqirin, se edhe i kemi të regu se Beqire ishte i vranë aty, edhe kemi marrë vendim që poset bëhet mbramje, me shku me varros, sa ma shpejt, arsyja ka qenë mës po këthejnë forcët sërbë dhe pëmarin Kufomen. Kemi organizu vërrimin, jemi arë në mbramje, diko ka hora gjysë nanë të mbramjes, kemi fillue, hapjen e vorrit. Në hapje të vorrit nuk kemi marrë pjesë në ushtarët, edhe pse ishëm një numër shumë i vogël i ushtarëve. Mirë po, jemi munduar me vëzhgue rastësisht që forcat serbe mos të vinë edhe të na marrin Kufomin. Edhe neve mos na rastësisht mos po na vëzhgojnë gjatë vorrimit të Beqirit. E kena qelë vorrin, mirë po problemi më i madh ka qenë drasat, se krishpia tona kanë qenë të kallme. Migjallartë e mi janë shku e kanë gjithë një derë të garajdës, e kanë mora derë në garajdës dhe kanë vendosë në vend drasave, e kemi mullue shumë shpejt, edhe kjo ka qenë procedura e vërrimit në Beqir Mejhës. Po ashtë karakteristiket përmendet edhe një qast, edhe një rast, nga se kur kemi shku në mbramje, pas vërrimit në Beqir Mejhës, këto kanë qenë, janë të martune dy vajzat të Tahir Mejhës për dy djemë të agjës tem. Edhe në bisede si për i njoftum se Beqiri u vra edhe e varrasëm të vorët tona, është një thanje shumë e madhe tyne. Që të dyjat, në kanë rëfyt gjithë dhe neve, tha, e mërë zëtë, që ka bëtha në familjen tonë, që prej që kemi lindë ne, e deri në momentin e sotit, asë një antari familjes tonë, tha, nuk vdesh me kry një astak, dhe gjitha vdeshen prej pushke. Vërtet ka qenë një emocion shumë i madhe. Vlenë të theksuat se disa ushtarë nga fshati Klodonis kanë ardhë, na u kanë bashkangjit edhe neve këtu, edhe kanë thonë, mas vorrimit, dojna mi abon një ndërim ushtarak me të shtena në ajrë. Pas përfundimit të luftës, Beqir Mejha u rivarros në varrezat e dëshmorve në palac me ndërime të shumta nga bashkëluftëtarët, familjarët e qytetarët në shenjë, falënderimi për kontributin e tij luftarak për lirinë e Kosovës, kurse në vendin e rënjës i u ngrit përmendorja. Në plot 5 muaj pas rënjes dëshmor të babait tonë Beqir Mejha në fshatin Qubel, pas lufte, morëm vendim dhe bëm organizimin që të bëjmë zhvarrosjen e babait tonë Beqir Mejha nga fshati Qubel dhe ta sjellim e të tare varrosëm në vendin e qytetit të fshatin Palas në varrezat e dëshmorëve së bashku me shokët e tjerë të rënë për liri. Ku ky vend është i njohur për ushtarët e vrarë dëshmorë që janë varrosur këtu, siç është Ilas Hodra, Muj Krasniqi, e të tjerë. 5 vjetë do me dhe mas luftës, lapidarin e parë, fshatin Qubrel, pranë shkollës, aty të rruga Qubrelit.